Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje. Mirë se po takohemi në gjurmët këtu në Radio Televizionin Alpse E, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Faleminderime pafund të gjithëve që jeni pjesë e jonë nëpërmjet ekranëve televizive në Telkos në Republikën e Kosovës, kanali 120, RTV Alpse E, faqe zyrtare e Facebookut, si dhe në YouTube kanalin ton zyrtar RTV Alpse E Official. Sonte do flasim për këngën e bukur popullore, ajo e cila na kujton Mohikanin e fundit, ditë më parë, javë më parë apo muaj më parë, i tham Lam Tumir ikonës së këngës së bukur popullore, Bacit Ismet Peja, por a kemi një Ismet të ri? Ku është kënga popullore dhe çfarë bëhet realisht për ta luftuar dhe për ta sfiduar Tallavan, Shundin dhe Kiqin. Është një këngëtar i cili të paktën unë kisha kënaqësinë për ta përcjedhur dhe jo vetëm, sepse para se ta ftosh dikë, duhet ta pasurosh vetën me atë repertoarin. Ai këndon në mënyrë briljante këngën Qun Tirone, po nuk është nga Tirana, Tirana, është i yni, është i kësajane, unë do mundohem për ta portretizuar dhe për të parë rrugtimin e ti dhe sfidat në për cilat ka kaluar dhe vështirësit që të del në pa, apo jo, ai personaliteti ti, po edhe karriera e ti. Zonja dhe zotrinj, Betim Krasniqi, këngëtar me ne dhe me ju bashk. Betim, mirë se erdhe, mirëmbrëma. Mirë se u gjetëm, mirëmbrëma dhe ju. Si e? Mirë, faleminderit. Emocione? Jo, pa. I ke lënë në shtëpi? Po. Po, mirë. E kuptove, Gjurmët është një program portretizim, ku unë mundoj me një bashkëbisedim të natyrshëm për të portretizuar atë që e kam tëftuar, dhe sonë të e thash, do flasim për këngën e bukur populore, mirë po parës e të shkojmë tek tema, më folë pak për Betimin, për jetën e ti, për formimin e ti, arsimor, edukativ dhe më pas, pse këngëtar mor vllati shumë i bukur je për top model, ti kisha pas flokun, për shkakun, kisha më shku për maneken. Po, une shumë mirë që i kam gjitha, po kam gjithë këngën populore, këngën arshike, sepse këtu e ndjej vetën më mirë dhe e kam qef, dyqysh jam arshik në këngën popullore. Për këtë më duhet me të komplimentu, sepse me të vërtet e zotron dhe unë kur e them një gjë e mendoj shumë seriosisht, sepse se i cili nga ne jemi përgjegjës realisht nga ajo se çfarë del nga goja jote. Mirë po, para se të shkojmë të kjo pjesë, më folë pak për fëmirin tane, më folë pak për vendin ku ke lindë, për si ka qenë jeta jote? Jeta ime ka qenë e mirë, dhe në moshën 6 vjeqare, baba im kanë qenë arsimtari muzikës popullore. Edhe ka dhonë arsim në hoqës të vogël, unë jam rritë aty, edhe baba im i ndjerë, sepsaj në vitin 2000 kanë ndru jetë. Pastaj, une e kam si të arme e kom pas vetë edhe e kom ndje si të ardhme muzikën popullore, si muzikë e... Ku je shkollu? Do flasin pas taj për muzikën? Unë jam shkollu në Hoqës të Vogël, dhe në klasë të nëndë, pas taj në Rovec, në gjimnazin Gjilër Hajda Toni. Këtu kam qenë në shkenca natyrore, i kam përfundu. Pas kësaj, nuk kam shku më lartë, sepse kam qenë ashtu idejët e mija, kushtët. Kër jemi tek profesori indjerë, ishte e imponuar pak nga ana e ti, apo ishe ti vetë, sepse si që është e zakonshme fëmijet për ta imituar, për të munduar për të bërë vepra që bënë babaj, apo nëna, apo vllau më i madhë. Si ishte ky për afrimi yti me muzikën? Babaj im, Afrim Krasniqi, a i ishte arsimtar, ka qenë cilën a i e ka promovu edhe pianon, jashtu dhe klarinetin.
Po, unë nuk jam marrë me atë punë, me atë qështje që unë ka qenë baba im, arsimtari muzikës, dhe unë duhet pa tjere të ndjekë muzikë. I kam pas hapët e mija, të para, kur vetë kam thonë që e kam pëlqy muzikën, që do mos muzikën populore, arshike. I kam pas në qefë për veti, për një arsye që tradita e muzikës populore që të mos më betë, që të kemi gjithmonë, dhe kjo ishte ideja ime. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, sepse muzika populore të paktën unë mendoj që është e rrezikuar, por që e kemi një betim, kemi edhe disa emra të rinj, të cilët po shohin dritën dhe besoj që edhe ne si shoqëri të japim shansin dhe mundësin të dëshmohen. Të kujtohet dalja e parë, prezantimi i parë, kënga e parë, se thonë, me të dëgjuar, unë jam i ri në moshë dhe nuk kuptoj shumë këto gjëra, po thonë që dashuria e parë, kënga e parë, vjesha e parë, nota 5 kur e merë e parë, ato nuk harrohen. Në shkollë fillore e kam pas arsimtarit dhe Frimull Aliu, e Ravecit. Edhe ai gjithmonë diçat e tabela, edhe në stop unë kam këndu kam. Po, ai me një shtytje që si me thonë, prirje për muzikën, edhe unë kam dëgju gjithmonë muzikë popullore. Edhe gjithmonë kam shkru tekstet që i dëgjojsha prej Çamilit Vogël, Ismet Pejës, edhe idolin tim që e kam gjithmonë, Shkëzën e Tishën. Edhe ai Defrimulla Aliu, që kam shumë respekt e përshëndes, ka thonë që gjithmonë mbaju këtë muzikë, sepse ty të shkonë që këtë muzikë. Edhe në stopë më ka përkrava dhe familje. Ka thonë që vazhdo. Performansa ime parë, kërë më kujtohet mu, kam qenë një dasëm. Kam fëtu e tha dasëmart, me kënu, kam dëngju për mu që këndojë, edhe thanë më arë në dasëm me kënu, kom dalë me kënu. Si mishafyrë, a? Po. Tharë me dalë me kënu, ka qenë orkestrat i tërkujt, edhe dola me kënu, dhe qysh kisha emocione shumë të dhaja. Se ajo kuptohet, dalja e parë. Edhe kisha emocione shumë të dhaja, po ndërko e kisha edhe aje këngëtare që ishve aty nga dalsmen. Tha që ndjeo vetë vetja, lere gjithë anash, ndjeo vetë vetja. Zine se s'ka kërkush. Po, edhe pastaj mora një kangë, dy, tre, edhe e lash mikrofonin, thash pa e ndjeo shumë, kjo ishte e tëra personte. Edhe aty e ndjeva vetën që i lehtësuar edhe i pashtë të gjithë që kishin vëmendjen të unë. Edhe ja ju ishte një gjë shumë e mirë për mu. Mirë, të kujtohen këngët që i kiknu? Aty në darsëm? Po, këngët, sonë të kemi darsëm, kam kënu edhe kuke rushe, kuke ti, qëta këngë popullore. Mirë, ndërkohë që ne jemi edhe në Facebook, falenderit shqiptar të dashur që jeni bashkë me ne dhe që po na shkruani. Unë do të mundohem edhe mesazhet e juaja t'i realizoj, kuptohet. Përshëndetje Moris ty dhe Betimin, Dren Zhuniqi. Drenush, përshëndet Gjagji Morisi shumë. Endri Nazarko, kolegu im nga studio qëndrore në Suedi, përshëndetje dhe suksese për të dytë, falenderit shumë. Edhe unë ju përshëndes. Falemderit Teuta, edhe ne të përshëndesim, gjithashtu Rezarta në Lince përshëndesim, falemderit Rezarta. Pastaj, sepse mbetëm tek pjesa dhe më të në gjimnazit në Rauvec, pastaj si ka shkuar, si ka ecur jeta jote? Jeta ime, këtu kam pas shoshni shumë, se unë jam edhe i shoshnu shumë me shokët e mi, me gjithë ata që i njohë edhe njohën e din që unë jam shumë në respektum edhe respektoj unë njëherë, paslaj presë për aty në respektin. Tre vite në gjimnazë këtu kanë kalu shumë mirë, profesorat kanë qenë dishkat mrekullu shumë, një ashtu edhe klasa ime që i përshëndet gjithë ata që kanë qenë me mu bashkë. Shkolla mesme për mu ka qenë dishka shumë e mirë që nuk ka arroj kur. Dhe dash zoti që gjithë aty në shokëve që kam qenë atë në gjenerat, që ju këndoj në fesa, në martesa, edhe pse në disa kam kënduar dhe i tash. Mirë,
Ardit Sylka, përshëndetje dhe respekt për dytë betim je gjigant, Hazër Krasniqi, ju përshëndes, faleminderit shumë, Ardit përshëndes shumë. Ishte edhe Dreni, i cili po ashtu një zë i mrekullueshëm. Unë Drenin e du shumë, e kam pikën e dobët sepse unë fëmijën e tretë e kam emrin Dren. Edhe jam pak më tepër i lidhur me Drenin, por që edhe ai e këndon e çan muzikën popullore. Unë jam një nga ata admirues të pakt të muzikës popullore, sepse po e vrej betim, nuk e di ti, po unë po e vrej personalisht që shumë më shumë kemi degraduar të kiqi, shundi, talavaja, turbofolku, nuk e di do ritme, runa zot, unë, dhe më thonë, i kam nightmares, thonë anglezët, i kam angthe më të rënda. A bën të përshëndes shumë Elez Brahimi, përshëndetje për dytë Salim Mustafa, faleminderit shumë. Përmende, dhe më thënë, shoqnin tane, disa prej cilve ke qenë pjesë e dasmës, si organizohet një dasmë? Kjo po më intereson shumë, sepse ne kur jemi si dasmorë, si spektatorë, apo jo si publik aty, e kemi kollaj atmosferën në nivel, po ky skenari bëhet nga ty, bëhet në bashkëpunim me orkestrën, apo bëhet në bashkëpunim me dasmorin? Përgjedhja e repertoarit, këngëve, është në çdo darsë me njëjtë, shkoni me atë sistemin e një, më fol pak për këtë pjesën organizative. Për këtë pjesën organizative, unë kisha qef me bisedu për kur fton dasmori për me këndu në dasëm, unë e pyes një herë për çka jeni ju. A jeni për muzikë popullore, arktuse, tallava, e kësi gjona tjera. Për muzikën tallava, unë i thomë që këto është lymë. Po mirë, tani më falë, të elaborojmë pak. Shumica nga ata që organizojnë dasma, themi, unë jam për popullore. Po. Edhe në mes të dasmës, kur ti e këndon një nga këngët ndoshta më të bukura një grusht dhe, edhe a i vjen o kukunon, po më dhe mi disi. Po. Edhe ti e 500 euro, ti i shkreti 500 euro, që shmi thonë jo, që shmi këthy, edhe e kënon këtë këngë. Më folë pak për këtë pjesë. Për këtë pjesën, se na dim që dasmorët kanë qefë edhe kur t'jonë disponimin e vetë, hedhëm bakshish. Unë e marë bakshishin. Qofse ajo këngë nuk është për më kënu aty, ose nuk është për më kënu në atë nivelin që ata janë duke valzu. Se ka pas edhe rast që ka ardhë një person, një dasmor, deri aty të unë të bina, na e mikon më orkestrën aty, edhe tha që ishë ritmi, valja, tha kënoj e kongën e disa mbegut. Oke. Ta shti une, a i thëjke, e mori bakshishën edhe ma gjujtë. Edhe u largu me njëherë. Unë ta shtë, u këthej vatë orkestra për masë edhe ta shtë më falë, këta për livë, njënë e livë, ta shtë ka unë e disa vegut, orkestra ta veç vazhdo. Odo, okej, unë e vazhdova, ta më ty hez, ty kënu të jasi, erdhe dhe njerë, ta së më këndove kongën. Këta e mi pare. Ta shtë, nuk ta këndove valatë se kemi njerë da smorë t'i valzu, ta shtë kur t'kryjët valzimi, ta këndoj ose a presë shtë shkohen e sofrës. Se unë jam shumë i mirë këptushëm edhe kam qef me qetsu gjendin, unë qef ma si tha, po tha nuk është problem, tha e lojmë ta për sofrën. Edhe atëherë e lojmë kur e koha e sofrës, atëherë e shtrumë sofrën, ja këndova këngë. Do me thënë nuk ndollë që të ketë këto lojmë, mos pajtimet, keq kuptimet, ose edhe runa zotë këthemi parët, se unë kom pagu këngën me ma kënu. Deri këtu, sa kom kënu unë në stop, nuk ka ndollë ajo punë edhe aji dasmor që ka ardhë më ma dhonë, për shumë të parët, bakshishin më madhonë mu për një kongë, ose për jasi, nuk ka ndodhë që më në thonë këthemi, ose më marë me arogancë, ose me nishka shumë respekt për gjithë. Të përshëndes shumë, po një këngë a bën zëtëre me Zahir Elez, po kjo është para gjitha, din kur kushkojnë në për restorane, njëherë mund dze, edhe këta kure nisin dasmë njëherë me ato këngë, mori vjollëca e nuk e di na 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 pastaj na pregadisin me adrenalin edhe te kato populore. Valmir Kastrati, suksese Betim, suksese Tezak, Flori Shura, falemderit shumë.
Besire Syl ka suksese Betim, falemderit Besire për shëndetje, Betim uroj shëndet dhe shumë suksese Ilir Hoti, ju përshëndes Liti Kastrati, falemderit një këngë prap Brahimi, ju përshëndes për dyt Artan Lezi, pyte Betimin, a ma i mirë Dzeni, a jeton Cërmjani, Salim Mustafa, mos e prek atje, a manit kovë, ky ka thonë Dzeni dhe pik. Përshëndetje Moris për ty dhe mysafyrin, falemderit Fatmir, falemderit Loki, edhe unë përshëndes ty dhe gjithë shqiptarët në Gjermani që i kemi të shumë dhe gjithë miqtë e Alpës ES. Mirë, a ma i mirë Dzeni, a jeton Cërmjani? Unë i dëgjoj të dytë edhe i kam në shpirt, edhe jeton Cërmjani sa e donë muzikën edhe këndonë me shpirt muzikën, po unë jam su prej vëzhlimit që jam kanë, jam rritë me zanin e shkazin e tishit, Dzenit, edhe Zeneldolit. Po në ashtu, ka qenë edhe Ismet Beja që i ka disa kanë në sofer që une i përqej shumë. Kur jemi të, dhe më dhenë, ajo rritja jote, sa po e the, unë jam rritë me këngët e shkilzenjet ishi Dzenit edhe me zanin e ti. Kjo mënyra e të kënduarit, sa ke arrit ti ta absorbosh? Sepse në shumicën e rasteve nga disa artist kemi edhe një, të themi, kopje të shëmtuar të Dzenit. Duke e dasht, kuptohet, e kopion edhe mënyrën se si manë, nuk e di, mikrofonin edhe, si shkon ajo, është e njëta edhe të këty, je munduar të kjo pjesë, apo ti je verzioni më i mirë i Betimit, po kuptohet Dzenin e donë për qefin tanë, kur ki ko, luks, a? Une nuk e kom marë, për shumë zonin e shkëzënjetishtë saj, nuk mujme e marë zonin e ati me bohën për veti. Po gjeste dhe atina, për shumë për mund, nuk kam vlejt atë shumë. Mund ka pëlqyjt e shkëzënjetishtë zoni, që aje e këndon, si e këndon kongën. Edhe unë e mundu me këndu kongën, për shumë dhe ka pas kongë Kaderat e Erda, Dashuria si Rofek, sa kongën e që i pëlqyjt shumë. Edhe unë e mundu që kër i ka këndu e kongë, e di që e kanë zërë për shpirtit. Se një këngëtar që nuk e këndonë këngë për shpirtit, ajo është vetëm ti pe këndonë një këngë, po hajtë të qesë. E unë një mundu që me marë ma mirë këngën si e këndonë, zonin e ti që e ka pëlqy vesh jam, për gjestët, po ma shumë të që e kanë pëlqy edhe dukjen. Pra ti e ke marë zanatin se si këndohet një këngë bukur populore qytetare. Bravo. E kjo është ma e bukura. Përshëndetje për juve nga familja e Betim Krasniqit nga Hoqa e Vogël, i urojmë shumë suksese me të mirit ton. Familja e Betimit, lumit ju për djale, për nipe, për agje, për daje, për tezak. Unë gjithmonë e kam thënë, para se të bëhemi këngëtare, moderatore, doktor, ne jemi njerës. Para se të kemi titujt, ne kemi një emër, jemi fëmite, burat, djemte, dikujt, Betimi është një djalë shumë mirë i edukum, edhe për mos me filozofu shumë, mos me ka një mirë ty beravece e kishë gjithë për dhëndër, se na dhëndur t'i qesim në përsita njerë, edhe pastaj u japim qika tonë, kështu që, lumit ju për Betimin e juj, edhe lum Raoveci për Betimin tonë, se tani është i krejtve. Betim, suksese në jetë, respekt, Ali Kastrati, falemderit shumë. Falemderit. Përshëndetje për juve. Urojmë shumë suksese më të miri tonë Betimit, nga familje e Betim Krasniqi, Donjeta Krasniqi, falemderit shumë. DJ Jemin Duraku, suksese kaloni mirë me mysafyrin. Oh, Dzeni, edhe Fatmiri, Loki, shpirti i lunë për Dzenin, hajtë se Dzenin kam i u këndu tash. Është një miki uni, një politolog Tahir Qitaku, për shëndetje miku im inderuar me Zahir ty dhe mysafyrit tënë, të lumë të këta këngtar për dasma tona, e besa edhe na knaqen këngtarët tanë, këndofshi gjithmonë. Falemderit Tahir, për shëndetje, në mërgatë s'kem durim për kangën tonë, Eles Brahimi. Okej,
A përnakna një këngë të tua shumë marakun këtyne. Unë kam shumë tema, kam shumë pyetje për me i bo, po pak do na me folt, pak do na me knuqe, edhe shqiptarë, miqtë e Alpseis me kanë të lumë të në të knaqen. Pa tjetër, unë i përshëndes gjithë ata që na shikojnë sonte, po një ashtu edhe mërgatën. Përshëndes shumë, e kam zgjedhë një këngë që e këndojmë sajrë që ta shohë dikon që është që vjen nga Gurbeti. I Mallëngjym. I Mallëngjym për këtë vend, gjakënoj një kong e cila edhe për mua shumë e mirë, po edhe për ata të Gurbetit i pëlqen shumë edhe ka shumë sanat mira. Okej. Okay. I kush ma sfar i bani, more djallë Gurbetin, kush ma sfar i bani, more djallë Gurbetin, kur Allah i mos ja dhasht ati selame tin. I kur Allah i mos ja dhasht ati selame tin. I pik ma spari dola, pa buk me shkoj dita. Pik ma spari dola, pa buk me shkoj dita. Ja ban gjitë që lova, uj me lypë nuk di ta. Ja ban gjitë që lova, uj me lypë nuk di ta. Është një nga këngët më të rënda të mundshme. Unë këtë këngë e kam pikën e dobët, sepse gjatë gjithë, dëmëdhënë, këtyre viteve, kam punuar me mërgatën, jam munduar që t'jem zëri i mërgatës, edhe aqë më shumë që këtë këngë në mënyrë briljante e këndon një zë që unë e du shumë, e randa libove e këndon një ashtë zakonisht bukur këtë këngë, edhe falemderit që mu ma plëcove dëshiren, shqiptarët e mi të dashur ty be një kam lypë këngën, që ku është betimi, ja, po, tash për tash. Aji e gjeti, kështu që edhe pak psikologa po ja lexon trunin edhe moderatorit, kështu që halal, komplimente. Faleminderit shumë. Miku im i dashtun Rolandi, Roland Mullav, dhe respekt për ty me Zahir dhe shumë suksese për shokun dhe kolegin tem Betim Krasnishin. Faleminderit Roli. Përshëndes shumë, Betim nga zemra uroj shëndet dhe sukseset shumë të Betim, dzeni është edhe i mi moti, Ilir Hoti. Ilir Hoti, në në veç fakt në alëm pak qëtu, se Ilir Hoti është ai që është që e ka idolin matë madhe, shkëzenit ishin edhe gjdo sanë për shkëzenit ishin a i banë. Unë e përshëndes shumë Ilir Hotin, ai është nga frati im, hoqë e vogël. Ilir, përshëndesim shumë, për qysh më rëtë dzeni, dzeni është i krejt vejton dhe. Përshëndetje dhe respekt posaçëm për Betimin Yll Krasniqi, faleminderit shumë. Edhe juve ju përshëndesim. Po na shkruajnë shumë, Valentina Magjara, i përshëndetje mes popullorës së dikurshme dhe të sotmes, cilën kohë e pëlqen pak më shumë. Nëse jo kënga popullore, cili zhanër do e zgjidhje? Nëse jo këngëtar, cilin profesor tjetër do punoje? Në cilin vend bëhen dasmët me më shumë atmosferë. Është një mike e jona Valerina Magjaraj, e cila i bën pyetje alla gazetareske, falemderit, komplimente. Përshëndetje për juve dhe Betimit, i urojmë shumë sukses e Isu Besa Ashani. Betimat kujtohet në shkollë të mesme Kajher Jarokshe Kangas Gjakovare me Jetmir Kleçkën me Tarabuk Salim Mustafa. Po, pa tjetër. Mos na kujtohet ato dita manit kovë Tarabuke, ishte koha e mirë. Do të qëndrojmë të kënga populore, ndërko që thash mikja jonë Valerina e përmendi, unë e kam edhe si krye temë këtë pjesë, kam dasht me e lanë në pjesën e dytë, sepse do elaborojmë pak ku është, ku ka qenë dhe ku do tjetë, sepse në pjesën e parë pak më shumë më intereson jeta jote, bashkëpunimet e tua, pjesëmarjet e tua, orkestri, antarët e orkestrit e këto lloj gjëra. Aktivisht, sa vite u bën që po merresh me muzikë? Diku 8 vite. 8 vite. Dhe për ta 8 vite e ke patur orkestrën si është vendi, ashtu ku vendi, apo i ke njerës, dhe më dhënë, me të cilët ke bashkëpunuar dhe gjatë këtyre 8 viteve po shkon mirë, të themi, kjo lloj bashkëpunimi? Po, që 8 vite unë jam online dyknu
Çdo vit kom pas dasma edhe mramje, kom pas si gjana që shkojnë edhe me shushni, po edhe në dasma tjera. E qartë. Në për kësto që manifestime të ndryshme, feje, manifest, martesa, synetika, edhe, në gjegje këto gjëra. Edhe orkestër ka qenë shumë herë në pol, përse ja kom fillu. Kam pas për shama mesha, kësi sintasha, po, shok që i kisha. Po, mirë, ajo është orkestër sot. Ajo është sot, po atëherë kërë kam fillu, ka pas sintasha që mi marë për shama, kemi pas, kom pas shok dhe mi nga Gjakova, po në shtu edhe në është dvogël, kemi pas me sint, që ja kom fillu së pari, më konë Besar Berisha, është një sintash i mirë, mas nejna, konë prej Gjakove, Argent Koci, mas nej që kam kalu shumë mirë, edhe një ko gjatë në përdasma, ka qenë Valentin Bardheci, nga Gjakova, ka marrë me Rolandin, Roland Mullavda, Iravecit, një marrë me ato shumë, edhe vazhdojt mirë me Rolandin, me Sint, tash kemi formu edhe një grup 3, me orkester, jemi bashkë me një grup me Armnor Berishën, kolegun tim, që e përshëndes shumë. Po mendojmë që tash i kemi disa projekte të reja me orkester. Mirë, kjo të themi këto lloj transfere, sot e ke pas Bashkimin, nesër e ke marë Bajramin, pas nesër me Zairin, pas 4 dite Rolandin, a? Po flasim për Sintin, që është elementi numër 1, jo për orkestrën. Sa realisht ty të pamundson për të treguar maksimumin, a? Sepse këngëtari është një halk kryesore e orkestrit, sepse jo të gjithë janë në gjendje për ta përcjedhë. Ke pas këto lloj vështirësi, këto lloj sfida me cilat je balafaquar? Po, kam pas pak vështirësi, sepse ata që i kam pas unë në grup, kërë kam këndu këta shokët e mi me Sint, këta kanë qenë pak përgatitën se shka këndoj unë. E dishin që qëfar këndoj unë edhe gjithmonë më leshin ose unë e prisha i pare, për shama dhe me një kangë, ose ata me boshin përcjedhë dhe mas ne unë vazhdoj shak, pas atynve. Se i dishin edhe kanë këte mija se unë me shka merëm, për shumë të qëfarë zhandri. E kam zhandri popullor, e kam pak dalë arktuse, e në kësi gjana nuk kam pas shumë probleme, po kryesore që kanë qenë mirë kuptusha. Kjo ka qenë mirë. Dhe më dhe bashkëpunimi ka qenë në harmoni. Dhe kur jemi të këndimi, ku është betimi realisht më komod? Të këto që janë pak më baladë, më të letë, më qytetare a shikje, apo ata që janë të themi pak më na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 n
Mirë, sepse edhe kur është ritmi që e bon muzikën pak më zjartë, më ta si, ka edhe plot dasmor që kanë qenë pak më konë më zjartë. Ta shtë i kalavaja nuk është për mu. Po une mundona që me ritëm, me këndu një kangë, shamë dhe është Mihane, janë këto Mi kangë dal që, dis po, pop kakën ka kangë sa dush. Nuk që është një atone shoqe që që ka lindur veç, nana po, me nuk është gajit për atone që shemb. veç une mi thonë atina, për shamë dhe jo t'i eki ble kërën që ka që jo ki bo që shtu, se talavaja e ka qëto punë. E une pak merën atë tashme, ato kam këndu, ma herët, kam pas rast me këndu talava, po e kam pa që për mu nuk është. Unë kam qenë dëshmitar mirë që e potencove, sepse dua ta diskutoj me ty këtë pjesë. Ka të tjilë njerës të cilët janë si ushujzë, kure japin bakshishin, përmendëm, knom, e merë parasysh ti, do më dhënë, gjitha të këngën, a? Nëse mund quhet kjo këngë, e për me Zairin, e na lodhi me Ashtu. Zairi, e na knaqi, e merë Këtu deshta parasysh me dalë këtë. pak se kur është të bakshishi, kur shkojë në meni darsëm të dasmori, të i zotë shpis, une nuk merra shumë me mësafirë, ose me dasmortë. Sepse une mundona që për ato që është të jo martu, ose është të jo feju, ma te përmerra me ata, Ai është epiqendrë. sepse ti je sot këtu, amo, kjo më ka godit mu. Ta shtu unë merra ma shumë për dhëndrin, për nusën, për zotin e shpis, ti hedhë bakshish sa do. Po për mu jo, nuk je i vlefshëm sa është Bravo.
kryesori aty, zoti i shtëpisë, vëndri, nusja, aty unë e kam më shumë fokusimin te ta. Edhe këtë po ta lakmoj, dhe më thënë, po i përgjigjemi Valerinës, po shkojmë pas taj tek bloku i marketingut dhe më pas kthehemi në pjesën e dytë. Mes popullorës e dikurshme dhe të sotmes, cilën ko e pëlqen pak më shumë? Dikurshme në pëlqen. Dikurshme. Nëse jo kënga popullore, cilin zhanër do e zgjidhje? Edhe këtu paka shumë zbavitë. Zbavitë. Kënga në lehtë qytetare, që është ma shumë të kajo zbavitëse. Nëse jo këngëtar, cilin profesion tjetër do punoje? Mësim dhënës. Mësim dhënës. Në cilin vend bën dasmat me më shumë atmosferë? Në Ravec, bitë, që shpo pytë, sa pytje pa lidhje, Valerina edhe ti, mo. Në Ravec, kallë e ndasmet. Në Ravec, kallë e ndasmet, është e vërtet. Se në rëthinën tonë, bo ndasmet dikun 600 vetë, 500, adish, ka edhe 800. 800, po. Një ashtu edhe prezeni është. Gjilani, i ka këto, ndasmorë. Po, rëthina jone besoj që është ma e mire. Ma e mire. Mirë, shpejt e shpejt po i realizoj edhe këto, do më thënë që i kemi, Kastriot Zhunici, suksese, betim, veç për para, falemderit Kastriot, përshëndetje me Zahir për ty dhe Bilbilin e këngës betimin, Sali Kastrati, falemderit shumë, se di a i ke përmend betimi projektet e mija, cilat janë duke u punuar për të ha-ha. Roland, nuk kemi arë të ka jo. Haji Buqetër në Moris, shumë i madje, bravo e përshëndese dhe dhondrin. Falemderit shumë, Haji, përshëndetje, respekt për dytë, një pytje për mysafyrin, si e keni trajtuar një përvoj të vështirë në punë, përshkrua në atë, është një mike imja, poetja e dashtu në Fatmire Berisha, falemderit shumë. Njës Krasniqi, përshëndetje dhe respekt shumë për dytë, mos arro dhe stanë begun për fund. A, në Ravec, me ardhë, e pakët këngë, najnë. Është miku im dhe më i merituari që shqiptarët e ka një sofër, unë Alp Sejen dhe produktin gjurëmët e imaginoj si sofër, te ke cila sofër më lidhen shqiptar nga të katër anët bashkim hoti, thot, përshëndetje për ju në studio, a bon me bo një kërkes muzikore pa bakshish, ju të shiroj që do të mirë suksese dhe plotë shëndet. Bashkimi dashtun, kush ka guxu... Sot e imi për bakshishtë. Jo, jo, kush ka guxu drejtorit mi thonë jo, aman një zot, dy për ty, hiq pa problem. Përshëndetje për betimin e suksese në të armen, respekt betime për ju me Zahir Fatos Hasku, falemderit Fatos, na im gashi veç për para hoqa e vogël për kra ke na gavcin. Falemderit na im, Hysen Berisha politikan more. Këto nuk e kuptova, sukses e betim të falë e respekt për dytë është doktori im personal, fitim Haji Mustafa, që dhëmbët e mija duken ka gjbukur është merita e fitimit, të falë e betimit sukses e Besmir Popaj, sukses e betim Krasniqi, respekt Arianit Krasniqi, falemderit, Bekim Isma për shëndetje shoku. Falemderit shumë, për ndryshe është miku im Bekimi në Zvicër, a i e donë ma shumë, Muhammed se i diun se të zenin. E thash Bekim edhe publikisht e thash, ma shumë e donë Muhammed se i diun se të zenin. Pastaj edhe Muhammedin kena me përmend. Edhe valon kumnovën e përmendim. Sukses e betim, respekt e sneta i raga, falemderit shumë. Tani është momenti ku unë duhet me falenderu New Prishtina Residence, zotri Muhammed Prishtina, për ndryshe New Prishtina Residence, kompleksi banesor gjendet në aksin rrugor Prishtin-Lipjan, 4 km nga Prishtina, baneset nga më të mira dhe të mobiluara, dhe në fund fare ju e merë një banesën si pas shefi tuaj me certifikat pronsie, dhe gjithashtu Shar Express që gjendet në aeroportin e Shkupit, gjithë ju që ulltoni e keni në dispozicion stafin aty për çdo lloj servisi që keni nevoj, që mos muend ata ju vinë aty, do më thënë prej aeroplanit keri
Po ju pret shar ekspres, përndryshe për gjitha ta në Skandinavi apo në Suedi mund ta kontaktojnë pikrisht Bashkim Hotin. Pas blokut publicitar kthehemi në studio, qëndroni me ne. New Prishtina Residence. New Prishtina Residence. Bëj zgjedhjen e duhur për të ardhmen e familjes dhe përjeto siguri, rehati brenda ritmit dinamik të qytetit. Lagja më e re dhe më e afërt nga Prishtina, vendosur në tokë me pronësi të përhershme, 6 tipe të ndryshme të shtëpive me arkitekturë moderne e funksionale, rrethuar nga hapësira të gjëra dhe rekreative. Shtëpit janë me materiale bashkohore nga prodhues më të njohur të fushave përkatëse, dysheme e parket, ngrohje, ftohje, termopomp, sistem eficient e komod, izolime termike në fasada e kulme me koeficient U.2 W metër katror, dritare PVC antracid me 3 xhama. Eksploro të gjitha mundësit që Priam Village i ofron. Shtëpi në tokë me pronësi të përhershme, 4 kilometra afërsi nga Prishtina, stil i mbyllur, banimi me siguri 24/7. Projekti i shtëpive është unik në rajon pasi që ka respektuar në përpikmëri orientimin e shtëpive me djellosje e izolim për dhomat e ndejes, gatimit, fjetjes. New Prishtina Resident. Kontakt www.new.biz. Në dispozicionin tuaj numrat e telefonit Kosovë plus 383-49-888-872, Skandinavi plus 46-707-833-372. New Prishtina Residence. Dreams come true. Aty ku ëndrat bëhen realitet. Gëtimet të juaja fillojnë për mes nesh, vetura ekonomike dhe vozitje e sigurt, që nga qasti zbritjes direkt në vetur. Shar Express ju mundëson të rheqen dhe këthimin e veturës në aeroport. Rentakar Shar Express ofron mundësin e zgjedhjes e veturës, duke filluar nga ato ekonomike deri tek ato luksoze. Gjithashtu ne kemi një infrastruktur të shkëlqyer e cila bazohet në një shërbim 24 orë në ditë. Urdhëroni tek Shar Express, bëj maksimumin të ofrojmë klientëve tanë shërbimin më të mirë dhe të plotësojmë nevojat e tyre. Me të marrë me qera një makinë, ndihma 24 orë dhe 7 ditë në anë të rrugës është ofruar gjithashtu, që do të thotë në rast të ndonjë problemi teknik të makinës, juve do ju ofrohet ndihmë. Shpenzimet e këtij shërbimi tashmë janë fillimisht të përfshira në çmimin e qiras. Në çdo kohë Shar Express është në shërbimin e klientëve. Gjendemi në aeroportin e Shkupit. Kontaktoni Bashkim Hoti në numrin e telefonit 0046 707 833 372 dhe në Facebook Shar Express Skandinavi.
Teleshikues të dashur, ja ku jemi rikthyer në studio. Faleminderit që jeni bashkë me ne, për t'ju përshëndetur të gjithëve që jeni duke na shikuar nëpërmjet televizioneve të juaja, në ambientet e juaja familjare në Republikën e Kosovës, në Telkos kanali 120, në Facebook, në IPTV dhe në YouTube. Para se të vazhdojmë bashkëbisedimin, një këngë do jetë ekstra, cila do jetë e përzgjedhur nga Betimi, besoj t'ja qelloj, si e qelloj pak më herët, për ta përshëndetur para prakisht mikun tim të dashur dhe një njeri që unë qmoj shumë dhe që jam i sigur të edhe shqiptarët në të katër anët e globit janë mirënjohës dhe falenderuës për këtë mundësi që Alpse e u jep atyre për të njoftur me profilet të ndryshme dhe nga fushat të ndryshme. Kënga për bashkim Hotin. I Zoti shpisoturit nera, gjithë me gzime, haj haj tu që ledera. Na këthi romos me u korite, besa fortoje haregjite. Muha beti nohne na kona, ti na e bovsh bashkim sa ta ka ona. Kongatare dhe kjo shoqinie, ton duhon raki me e pije. Se pa qaj jo na shteret e fyti, kur staknoj kongen për zdyti. Bravo! Faleminderit shumë. Qajin e ke përmend, kjo ka rëndësi, se e vetë mja raki që e pinë bashkimi është qaji, rus, i fort, me limon. Kështu që përshëndetje bau, Sermedi përshëndetje, falemderit, sukses e Betim, Leonard Krasniqi, sukses e Betim, respekt, Armin Krasniqi, Zë Bilbil, Je Beto, Luan Gashi, edhe Esnet Tajraga, këto janë të themi, shkrimet e fundit, i lumë të goje, i knoz zemra gjdo herë Sermedi, falemderit shumë. E tani do të shkojmë të këto bashkëpunime, po në bashkëpunime në kuptimin e asaj të realizimit të një dasme. Je vetë ti aty, apo e ke një përforcim? Sepse e përmende pak qaste më herët kolegun të uaj. Po, dhe me tani kanë qenë vetë. Vete kam njës dasmen, vete kam përfundu. Është pak e vështirë vetë, sepse kur t'ki dasmen sezon, aty nuk flitet për dy dasma tri. Duhet kondicioni. Po, duhet kondicioni, duhet pak ma te për me dhonë vese e vetëm. Po, tash jemi veti dyti, kam Arbino Berishën, ajo është kolego im, dhe jemi bashkë në grupë me të, me orkester. Kur jemi tek bashkëpunimi me Arbinorin, si bëhet kjo të themi ky lloj bashkëpunimi, një refren ti, një refren a i, një këng ti, një këng a i, për t'i mbushur baterit, si shkon kjo? Ne e kemi zgjedhur. Tek ju si funksionon, realisht? Ne e kemi zgjedhur pak më ndryshe, sepse jemi dytë bashkë, edhe nuk e kemi lënë që vetëm une pri jom i pari, edhe ai gjithmonë kam qenë mas meje, duke përsëritur këngën, shqyshjon refrenet e këngëve, të reshtat e këngëve. E kemi bo që cili e gjenë mënyrën matë mirë me bo bashkë, e bojmë për shambën që fësa aje ka gjenë një mënyrën matë mirë që me hec kënga, me hec ritmi maj mirë, dasmort, valtarë, si jonë ty valzu, më konë matë hareshë, ma si, okej, vazhdo në dhajë. Pri një pari, atër pri edhe une i pari, e aty që i dyti masatina, kënga në tjetër vazhdoj une prapë, kështu e kemi zgjedhë na një koncept matë mirë që dasmat shkoj sa ma mirë dhe sa ma në regull. Po, kjo është gjë e bukur, mirë, po të shumë të themi edhe dasmor, organizator të dasmës, vinë të këbetimi edhe thonë, okej, unë e kam da mendjen ty me të pas, po e du jo një këngëtar, një këngëtare. Po. Si balafaqohesh me këtë gjë, ke pas të tilë kërkesat? Kam pas, kur kam qenë vetëm. Tash, kër jemi dytë grupë, ne kemi vendosë që jemi dytë edhe nuk e preferojmë që ta marim edhe një tjetër, këta jemi ne, këngëtarët jemi
Po nuk ekziston ndonjë kompromis, për shembull familja, nuk e di, e ka mik familjar ndoshta. Po. Tani s'du t'i bëj reklam emrave të këngëtarëve, po bukurie, supozojmë një këngëtare dhe si menaxhohet kjo? Kjo menaxhohet nëse e vendos dasmuri që me marrë atë këngëtare, okay, në e lejojmë grupa, grupa e jonë që shemi në grupa ty, i thëmë që okej, okay, merë këngëtaren, merë ti me ta, ku t'vjen rrasi që ajo ka me kënu, ne ulmi, ajo vazhdojnë këta. E bojmë, ama ma shumë i preferojmë që jemi në dytë dhe në përfëmojmë dasmë. Po dua, sepse kam qenë dëshmitari një dasmë, dhe dua ta trajtoj këtim dhe besoj që edhe për teleshikuesin është rëndësishme. Kam qenë dëshmitari një dasme, ka këndu Shkelzenjet ishi Dzeni dhe Remzia Osmani. Dzeni është një nga këngëtarët më të mirë që ekzistojnë, kuptohet. Mirë po, atë atmosferë tek audiencë, tek dasmorët, Remzia që e ka arrit, ka ndikuar shumë keq tek Dzenit. Paktën impakti im, do më dhënë përshtypja ime po. Ishte e kjo. Je balafaquar me këto lloj gjëra që për ty bëjnë yrysh, po jo edhe për Ardnorin në këtë rast. Ka këto, të themi, pak knacit, ka patur në ato fillimet të para të bashkëpunimit, je ndeshur, jo, ose je ndjerë ti keq? Jo, dhe me tani, jo. Jo. Jo, s'ka pas asë i raste, kemi qenë kolegë bashkë, kemi shku, kemi ardhë, jemi konë si matë mirë. Nuk ka pas aty që jo valla kjo kënoj ti mirë, ti kënoj vasi, kur e ku marrëm përgjithsin për adasëm, unë im konaj. Arnori ju konë si unë e si ajë njëtë, s'ka pas aty në damje. Mirë, me intereson edhe një tjetër gjë shumë e rëndësishme, bakshishin ku shë merë? Bakshishin e marrëm gjithë. Dhe më dënë edhe orkestra? Pa. Ua, sa bukur. Ke nevoj për përforcim? Bakshish në marim gjithë, sa është bakshish e marim, e ndajmë për gjysme. Po mire, ndanë ti me Ardnorin, apo edhe orkestra ka aty? Për gjithë. Për gjithë, bravo, ashtu duhet. Nuk ka diskriminim, stop dhunës. Jo, jo. Stop dhunës në orkestr. Okej. Ne, publiki dashtu në unë, po mundohem që mos t'i hy hak as kujt nga ju, po që betimi është ajka e këti programi, a ju ka ndodhë ndonjëherë me haru datën e ndonjë eventi dhe nuk jeni organizu deri në momentin e fundit. Valerina Magjaraj, suksese Betim Krasniqi, respekt Baca Betim Ardit Krasniqi, falemderit shumë. Tani kjo është një tem, jo ishalla datën me haru, a ka ndodhë dhe kjo? Jo, kjo nuk ka ndodhë. Për një arsye që na nuk e mojmë datën në telefon, se kjo është shumë e keqë. E keni një fletore? Po, e kemi një fletore, edhe na përgatitum gjatë aty në datave që i kemi, edhe jemi matë shumë të fokusum në data. E dim që sot jemi konë për shumë në qëtë vend, nesër shak kemi me po. E dim që kemi me shku në vendin tjetër. Edhe ajo së konë dishka, një tjetër o konë që kjo që i në organizu dhe i në momentin e fundit, atë dit e kam pasë une, nuk kam pasë darsë, ka qenë sezon, dikur korike u kanë, para një 2 vite që shtu, edhe më kanë thirë në telefon, më kanë thonë, dush marë pa tjetër me këndu, se u feju dikush. Filani. Po, du të marë pa tjetër, ki me këndu, të kanë thirë ty e ma shpet marë. Edhe une si kisha... Une i lirë, kam qenë. Po, zërimi nuk ishte i lirë. Orkestas ishte i lirë. Kam qenë dashtë une tonë ditën, më marrë me atë punë, me shku ma shpet, me shku me akry punën në mrami atina personin që kishë më feju. Aty kam pas stresim atë ma. Se nuk bëhet puna tash për tash. Mirë, si kamuflohet, nëse të ka ndodhë, kuptohet, harimi i tekstit, ne jemi njerës, edhe mu më dohet me haru, me gjithë se unë punoj pas kenar, po najher, po majtës djatës e mbuloj, si e bën ti mërë vla? E ndroj kongën. Mu më mbulojnë grupi. Grupi? Po,
E kam një të mirë që mu mbulen grupi, ku ta shojnë që unë jom nështa e kam kryer pjesën e parë të këngës, edhe i thom që pjesën e dytë vallaj nal me çu shkese. Po, diçka. Në konsultime po, ty. Po, konsultime grup. Okay. Jemi bashkë edhe aty tani ata mbulojnë mus. Unë ja filloj deri aty ku është ajo pika, dal më një herë në refren edhe grupi e mbulojnë se grupi për këtë punë është kapak. Do të thënë ku shkon ajo pjesa e yrishit ai gazeli, ai ritmi, ne me di që e paska harru teksti, na zbulove një diçka. Sepse ka dhe të tillë këngëtar, për shembull, ku shkojnë na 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 pa, veç po, e thonë me gojë. Po. Besim Krasniqi, sukses e betim. Zotri Shefqet Hoti, baba i Alp Sejes, përshëndetje me Zahir, përshëndes stafin e rëtëve Alp Seje, po ashtu përshëndes mysafyrin, këngëtarin më të mirë, Betim Krasniqi, i uroj që të fidojnë punën sa më shpejt në përdasma dhe bankete. Zotri Shefqet, një lajmë e mora pak qasta më herët hiqt mirë, bile e diskutu me Betimin, nuk e di, Zotri është i madhë, dhe ndimoft e stradën, po edhe gjithë neve. Faleminderit edhe njëherë Besimit, Fatlind Krasniqi, respekt gjithmonë për Betim Krasniqin, Shot Galica, suksese, faleminderit shumë. Ne e prekëm realisht, tani duhet flasë për muzikën populore dikur dhe sot. Ti si publik, ku e shë këngën e bukur populore? Ashtë e rezikuar? I kujt është faji? Faji është i Joni, i këngëtarëve. I këngëtarëve. Mos është e kundërt ai publikut? Publiku e ka një faj, dhe diku kur ka ardhur kjo muzikë që nuk e pëlqejmë disa ne këngëtarë që jemi muzikës popullore, po edhe ka disa që unë shoh që e ndryshojnë këngë. Ndryshojnë tekstin. I japin një kahje pak më ndryshe tekstit që nuk është me ato unë për veti jo me fokusum që duhet, pa tjetër që ajo kongë që është. Me këndu në qatë tekst, që shakon gjithë, gjithmonë, më kona apetë. Jo për shamëll me lonë muzikën, hajtë se të androjmë tekstin asë nuk bëhat në ome dele dhe qështu mirë. Unë e kam, dhe më thënë, po e shkëpus një deklarat të një këngëtare e cilë ka dalë nga këto kompeticione garuese, X-faktore, këto lojgjëra, dhe ka qenë një nga zërat më të bukur që Kosova ka patur kur është rock muzika, po ajo tash popullorën e sosi, e qkoqi, e zdi qysh më shprej. Dhe deklarata e saj, po mos t'i kisha hy muzikës popullore, unë s'kisha me mujtë me mbijetu. A mendon që kjo është arsyeja pse ka degraduar muzikës, pse ajo shitet realisht? Nuk mendoj që fësa jo e interpreton këngën popullore mirë, atëherë është në regu. Në një nga programe, e di pëse të pyta këtë pytje, kur se haroj, në një nga programet dikur para shumë vitesh, kam patur di një herë moj vajze bukur, propozimi nëmër një, dhe kam patur Italia kaj ka gja, po si është ajo e Muarem Ahmetit. Imaginon do të dil një herë moj vajze bukur sa vota i ka patur? 3. Italia, imaginon sa vota i ka pasur? 167. Kur se haroj këtë dit? Dhe më të në është publiku aji që e kërkon. Si ta edukojmë publiku? Në qëfar duhet bëjmë? Unë si drejtue si programit dhe radio e televizioni Alpse e... E ke ndo një ide? Unë e kam ide... E mos plasë ju si këngëtar. Po, unë e kam ide që kjo Italia me gaxha, kjo është një pjesë që sot është njëse kam e vdekë. Një kongë. Kjo kam e vdekë. Unë ka 3 vite që se kam dëgju dikur që ka këndu Italia me gaxha. Nëse kjo që nuk diskutohet që unë e këndu në dasëm. Po një vit e gjysë nuk ka dasë, më sepse jemi me Covid, pra ndaj nuk e ke dëgju. Ose kom dëgju që ka pas dikush Italia me ka gja që e ka qitë këtë kongë, ose e ka bo hit tashti prapë këtë kongë, ose e kanë dëgju dikush tjetë e këtë kongë. Di njerë me vajzë bukur, mu e më kërkojnë gjithmonë. Kur nuk vdes. Ajo është një këngë e pa vdes. Nuk vdes kur. E kjo është kongë që vdes. Pra mu s'ka
diçka të mirë për kësaj këngë. Mirë, Italinë e ka zëvendësu Lena. Oh, Lena, Lena. Ato më kanë lip, ato kanë këndu. Lena Magdalena. Loni Krasniqi, falemderit shumë edhe ne të përshëndesim. Gjithashtu thot përshëndetje nga familja Kajdom që nga Nürnbergu i Gjermanis, jeni shumë të mirë, suksese edhe betimit. Falemderit shumë përshëndetje shqiptarve në Nürnberg të Gjermanis dhe një natë sa më të bukur. Duetet janë shumë në modë, janë shumë trendi. Me kë nuk të kom pyet një pyetje kryesore, a ke pas mundësin mu pa me nejt, me knu bashkë me Xhenin mëre? Po. Po. Si ishte Xheni? Ishte me lje madhë? Jo, shumë i thjesht, edhe kom pas bisedë shumë të mirë, njështu këmë jëmë kanë edhe në restorant të Xheni atje, Gjakov, kemi pi kafe, kemi nejt, shumë i hapë me publik është. Unë kam kënduë me orkestën e Xhenit, për mua kanë bu maksimumin ata, kur kom dalë me këndu. Po nëse, a ti... Ska pas aty diçka që hajtë se këngëtarë o përbojmë një muzikë edhe... Xheni është një djalë shumë mbi tokë, do me thënë është shumë njeri, përveç që është një profesionist i këngës bukur. Duetet pse po bëhen? Ke ndonjë ide sepse jetojmë në një kohë kur po hasim në disa bashkëpunime, të paktën unë jam çudit, kënga si këngë është perfekte, por që vjen një ditë, Gol Daga me Shurete Belulin, me i bashku forca, me bo këngë, unë jam shoku. Ka bo edhe me Shkëzën e Tishin, ja. Sepse janë dy komplet rrymët kundër të, pse dhije dheri të këta bashkëpunime? Dhe qarë mendimi ke ti për këta bashkëpunime? Për këtë mendim, unë s'kam koment. S'ke koment? Dhe ata bojnë, ma shumë e bojnë për publik. Ma shumë për publik. Mos është ma shumë për like. Publiko e donë Golda Gjien, publiko tjetër e donë Shurete Belulin, ata bashkohen edhe dikun del diçka. Po për mu, se marë parasysh. Nuk e merë parasysh. Ti nuk do e bëje me ndonjë reper? Jo, qo se ishkon vesh një refren, kisha mujtë, ma te për jo. Ma te për jo. Driton Krasniqi, përshëndetje për këngëtarin më të mirë, Betim Krasniqi, respekt për të dytë, falemderit Driton, përshëndesim, Salim Mustafa Betim, a ka mundësi një turbo të talavat veç me të befet për Nürnberg të Gjermanis, ha ha ha. Sali i dashtun, unë gjallë, talavaja e këtu, nine. Se paskën dhe gjuhëm, se unë të filimi. Okej, suksese vetim jeni king, Loni Krasniqi, falemderit shumë. Unë jam alergjik, bile për i tregoj vetimit edhe krejt juve, nuk e di nëse i kam thënë ndë një nga programe, isha me një emision dhe unë jam shumë alergjik, edhe në publik reagoj dhe më thënë për, nuk e di, respekt e para si njerës, mentor kurtishje, dulje, kulje, mulje, culje, nuk e di, do me dhe në memje, kush janë këta këngëtar, po që unë nuk i du dhe kam drejtë mos me i dashtë. Edhe më thot një dëgjus mu, ti mytu në lugën e qajtë, sepse ti kur si mentor kurtishje nuk bëhesh dotë. Edhe unë për ta neutralizuar gjakun, i them, okej, unë po ta plotsoj një dëshirë, nga që ti e donë mentorin, nëse mu më lindë fëmije i katërt, unë ja që e semrin mentor, kur ti shi Haji Jahat, premtoj para popullit dhe para Zotit, që me tregu, unë nuk kam kur gjë, as gjë kundër mentor kur ti shi, po ajo, thonë anglezët, it's not my cup of tea, nuk është ajo, aji filgjani i qajit i imi, unë nuk e du dhe kam drejt me dasht, ose mos me dasht. Mirë, ka filluar sezona 2021? Ka filluar... Po mendoj me rezervimet. Me rezervimet po, kemi rezervimet për në sezonë. Jena angë thë të lajmet që sa po i morën parës, dhe me thënë, na shqetsojnë edhe ne ndoshta si prinder të fëmive dhe vajzeve për kanagjegje, për fejesa, për martesa, të mundshme, po edhe ju si e stratë që buku shumë keni hupë për këta vite. Kemi pas një humbjet madhe për... vitin që lanë pas,
Po, dhar zoti, kjo pandemi që të hiqet një herë për gjithmonë, sepse më rëndësishme është shëndeti. Patjetër, patjetër, mirë po ne betim jemi në një, si them, në një udhkryq. Kemi patur fushatën, domethënë zgjedhore, jo 50 vete, po 500 vete ishin pjesëmarrës, ndërkohë që kemi një darsëm, e cila darsëm nuk ka më shumë se 100, sepse edhe populli kanë përshtypjen janë vendisuar, i thrasin ata të barkut, po një fejes, një diçka duan të themi ta kunorzojnë me një mini bankete këto lloj gjëra. I ke bërë disa kovera shumë interesant. Më fol pak për këtë pjesë. Kam bërë kover sepse kështu tashti ka një kohë që nuk është të thonë me dalë me promovu vetën vetëm me një hit 3, që e ka një tekst 3 ose një diçka. Kover është një gjë shumë e mirë sepse ti një këngë që ka qenë më herët për promovon vetë. Tash. Po. Edhe ajo është një instant shumë i mirë. Unë e kom pas rastin që e kom bëu Qum Tirone. Ajo është një këngë që besoj që nuk kam e humbur kur. Një këngë që është me taban Tiranës. Edhe kam gjetur atë këngë për qefi, sepse e kam disi edhe... Në ishte qefi yt, jo i publikut. Edhe publiku e donë. Ka shumë këngëtarë që e këndojnë, që nuk e kanë bënë ashta cover, po e këndojnë në për ahengjën në ndryshme, në për emisione që performojnë live ose diçka. Pa, kur jemi tek performimi live, janë, më stajmë të shumë, po janë disa nga artistët të cilët në përshtëpit e tyre bashk me sintashin e tyre kanë organizuar, dhe me thënë, në Instagram, në Facebook, këto loj koncerte, e ke bërë një gjërë? Po, gjatë pandemisë edhe ti? Gjatë pandemisë e kemi bo, bashkë me Rolandin, në Shpinë e Kulturës në Ravec. Kemi pas dikun një 30 minuta që e kemi performuar live, kam qenë aty. Po një ashtu edhe në shpitime, kemi bo një live bashkë me Rolandin, kemi pas qepë mirë këtu, kemi pas edhe në Ravec me bo aty të qyteti. Në park? Të parku, po. Ka qenë iftun edhe visarë e loga, po e s'ka mujtë më ardhë, po dikur e erdhe i lajmi që kryetari i komunës, së në atifi tha që të mos mbatë, sepse po bëhet shumë të lovi edhe është pandemija, të këtohet. është pandemija. Gjithashtu, një gjë që mua mi intereson kultivimi i zanit, qëfar ka gjëra, të themi, ushqimore ose pijet magjike për ta ruajtur zanin, sepse kur është sezon aty të bjen e hane, martë, e mërkurë, e të premte, shtune, e dile, e hane, me knu. Si mbajt kjo kondicion? Kondicionin e mbajt mirë, sepse unë dalë edhe shumicën e kohës, kur t'jam në shpi, dalë heci në për park, në për fush që e kemi atje në fratin tim. Po një ashtu edhe kur të merët zoni, ose e ofër për më të merët zoni, sepse e dikur lodhët fyti. Atëherë kemi përdori mjalt më shumë, përdori... Disa herë kam përdori edhe të kushin e vezës, dhe që në është të mirë përdori. Tjetër s'kam pas rast, edhe kur këndojnë dhe njëherë, si gjithë këngëtarët kam qef një gotë me grupën që t'jemi ma disponushëm paka dhe. Përfëmboj më mija. O, kënoj e një pjesë qënë Tirone për Valon Gjermonien. Zdona me e lodhë shumë betimi, sepse kemi pytje nërko që 10 minuta nga kohë e regull të programit kemi shkuar, tu minutat fluturojnë dhe unë nuk arri asë gjysën e pytjes mi realizu. Kështu që edhe një këngë për fund Kamena Knu dhe Kamena Knu në Rahovec e kem Konakun. E aji e ka dy herë të qka Rahovecin, edhe për gjimnazin që e ka kry në Rahovec, pa edhe nusën që e ka të Rahovecit. Është një diqka të themi interesante. Rahoveci, edhe më të në komune e Rahovecit, ka super këngëtar. Ata individualisht janë shumë të sukseshëm, po jo edhe të bashkuar. Pse? Jemi vetëmi vend që nuk jemi të bashkuar. Pse? I kam bërë këtë pytje edhe Rolandit, për shembull, ne, okej, tani jemi në pandemi, kjo është e kuptueshme, edhe kryetari i komunës ka pezulluar gjitha aktivitetet ku mblidhen njerëz këto lloj gjëra.
Mirë po, kemi vende ku mund të organizoni për bamirësi, du më thënë këto loj koncerte, po të pak tënë këta qytetar e meritojnë, a? Një këngbetimi, një këngaj, një këngaj. Pse nuk ndodhë kjo gjë? E keni diskutuar, jeni mbledhur, e keni kontaktuar njëri tjetrin, ekziston dikush që ka marrë këtë hapë për të bërë thjesht këtë bisedë, pse s'po mblidhemi o burra? Për qefi po mblidhen, nuk e di, në për x, y restorane, 10-15 veta dhe boni aty gjymysh. Ndërkohë që për këtë qytet, askush nuk e bëri këtë gjë. Pse? Në këtë qytet e kemi boni, një ka qenë të restorant Bishka. Kemi bo për humanizm, për Arsim Kastratin, ndjerën që e kam të vjetë, nga Zatriqi. Edhe aji ka marrë iniciativën që në restorant Bishka me përfëmu në këngëtartë, kam qenë une, bashkë me Visar Aerologën. Ka qenë Orlandi me Sint, që ka bo muzikën, ka pas këngëtarë veç une, edhe Visar Aerologa që kemi qenë travit, të mund komunës. Tjertë, asë një skarë. Edhe kanarë për Prishtinës, për Suarekës, për vendeve ndryshme. Jemi konë diku 10 këngëtarë, edhe një këngëtarë akon aty. Po, nuk e di, tashtë duhet e na me bo atë gjestin, okej, na unë e boj me gjithë qef. Qo se bo atë për humanizm, unë e boj me gjithë qef. Jo një kam, 10 jetë. Nuk është problem për mu. Sa i përket kolegëve të mi, respekt për gjithë. Sepse në ashtë në hapët e mi, kam pas një përkrajet vogël, po dhe përkrajet madhe, kam pas nga disa kolegë. Specike me emra, po unë i përshëndes gjithë, respekt për gabetit në së qështë. Ne thjesht po diskutojmë për një gjë negative, për ndryshë respekt dhe shumë dashni për se cilin prej tine. Shumë, për se cilin. Nuk kemi mëri na tru në zotë, por që kjo po që është diçka që mua më pengon, edhe vetë jam balafaqu me këtë pjesën e ignorancës, kur unë ja dërgoj ftesën, a i nuk e merë parasysh, ndërko që një i Prishtinës, jo vetëm se vjen, po më thotë, hej, falemderit shumë që i kënda 60 minuta kohë për të nderuar që ti drejtoa mërgatës dhe diasporës. Gjyle Desku, përshëndetje për ty dhe mjusafyrin, falemderit shumë, përshëndetje për zemërt edhe juve, ndërkohë që është një nga pionerët që Raoveci ka kur janë Daudhet, timpanat, apo si quen, pra Ceti Kadiri, falemderit Ceti, përshëndet shumë, është një super djal, demokrat, Ledian Leana Kastrati, suksese betim, falemderit shumë, sa emëri bukur demokrat. Egzoft demokrati emnin, shumë emën i bukur. Në Kosovën demokratike, gjithë shka ka përveç demokracisë. Mirë, kjo është e mendimim. Gjithashtu është një diçka trendi të shumë të janë ata këngëtarë që bëjnë këto, të themi, përmbledje live, do më dhënë CD-t, në shqitje, potpuri live e këto lojgjëra. E ke menduar edhe ti të bësh një diçka të tjilë, nëse veç nuk e ke bërë deri tani? Po, pa tjetër. Pa tjetër, tash me grupin, jemi të pisedu, që të bëjmë diçka me grupin tonë, me Armin Operation bashkë. Dy kolegës të bëjmë një album, po kemi me bo sigurisht që pas sezonës, do të bëjmë për vjen vitiri, edhe djetë, aty është gjithë janë për shpi, mrenda, ka një gotra ki, na do të bëjmë një sofrë shumë të madhe. Dhe më dhe do t'jenë këngë sofrësh? Do t'jenë këngë sofrësh diku një 20 minutat mjera. Disa këngë që kemi me zgjedhë që kjo ona jone e Rovecit, i donë ma shumë? I donë shumë. Ka këngë Shqipnis Mesmet, Jugut, Gjahovare, e Alemban. Po, Bilbili muzikës populore, Ylli Krasniqi, falemderit shumë, Ylli, të përshëndesim shumë. Qëndrojmë tek pjesa e fundit dhe ndoshta tema e fundit të cilët unë dua ta elaboroj dhe ndoshta ma e rëndësishme për ty po edhe për publikun. Si të vinë deri tek betimi? Kjo puna e rezervimit, ke ndonjë menager, ke ndonjë njeri cili meret me këto loj gjëra, apo je vetë menager, vetë organizator? Jo, për momentin jam vetëm, jemi
me Arb Nobrishën që i kemi dasmat bashk. Bashk. Edhe i marrim bashk. Nuk po mirë, Facebook, Instagram, numri i telefonit, WhatsApp, si bëhet, ku mi ju gjetë, apo në Google, apo keni faqen tuaj? E kam fanpage-in tim, Betim Krasniqi, aty është numri kontaktus, janë gjanat tjera që janë aty në fanpage, po ato e mirë banë edhe një shok imi, ato që e banë punën për shef si shok, Ardit Sylka. Mirë, dhe më danë, ju që keni dasma, t'i gëzoni, fanpage-i Betim Krasniqi, ka aty ajo pjesa, mesaj, keni numrin e telefonit për ta kontaktuar. Me qka po merë është këta ditë pandemis? Për ta përfunduar? Po, për ta përfunduar, tani këto ditë? Këto ditë pandemis, une bashkë me të juarën time, e kemi që bojmë evente për angjët ndryshme. Ka në fejes dikush të vogël, ose diçka është events by Semina, ajo cila e banë eventin, edhe në për ditë lindje i kemi pasë Susan, dhe une jam si ndims, i ndimoj ferurës time, edhe e bojmë punën bashkë. Do me dhe në dekorimi i masa bukur. Gjitha ahengjeve edhe ditë lindjeve. Këtu në Ravec kemi pasë Prizren Gjakob, që e kemi filluar me një event shumë të mirë. E po, shumë mirë, kjo është një gjë shumë e bukur edhe zënjushës Semina shumë suksese për ndryshë me këtë rast, mikun tem Fuatin, familjarisht e përshëndes. A është i shtrejt Betimi? Jo. Do shta me i liri i fi këngëtarve që e fi... Me i liri për ti. Po, nuk është shmimi i shtrejt, është shmimi shumë i arsyshëm që gjitho kush... Shumë ekonomik, do me thënë mund të përbaloj... E ke Betimin armënorin me orkester. Po pra. Një qmim shumë i volitëshëm. Një qmim shumë i volitëshëm. Mirë. Flori, përshëndetje juve dhe ju uroj sukseset e zakut Betimi, tjema i mirë i Flori Shura, falemderit shumë Flori, edhe ne të përshëndesim. Për fund, a do me naknu një herë kangën, pastaj mi thonë falemderit këtyre njerëzve dhe një mesaj, një dëmë dhe në mërgatës e miqve të Alpsës, apo... Unë i përshëndes komunën Ravecit, vendin tim, që me këtë kangë gjithmonë kër kemi qenë ka fundi e kemi kënu e ose Dislambikon ose Zotin e Shpisë. Na me Zotin e Shpisë e krytëm pak ma herë, atëherë do ta këndoj kangën e Dislambikon, nuk është problemi. Në Rahovec e kem konakun. Idej e stanë begu pe këqyro sa hatin, qobre bir o shalomatin. Qoj jo bre bir morësha, i lohmatin o në Rahovec, o e ke mo konakun. Në Raja Hovec more, ke mo konakun o me o pajtu, o me salan gjakun. Sa jalan gjiane, divan hone o aman beg, o pash jetën tane. A jaman beg morë pash jetën tane, o mosem shtin, o son të në hapsane. I mojo sem shtin morë me, fjeto me kalino ta dhashbe, se no suno ta fali. I suno ta fali me, paro pistole, o piqe me zot, o nas vino panore. Piqe me zot morna, vdu ju lage, no që ja u matke, o burra veçtagen. Që ja u matke more, burra veçtagen, se me mëra, se duroj as baben. Se me mëra morë pe, duroj babeno, e duroj o avdu lagen. E duroj mora, vdu ju lagen, katër plom, jadje gida lamen. Fajmë dhe shumë, unë e përshëndes për e shtyma svarin që më kiftu sonë të këtu. Knaci, jam shumë i privilegjumë, sepse muzika e bukur, si shtot edhe Zoja Valerina,
muzika shqiptare është më e mirë suksese dhe çdo të mirë, betim, të lumt goja e këndov zemra gjithmonë Ilir Hoti. Faleminderit. Të lumt goja e më e mirë Hana Sallauka. Faleminderit të gjithëve. Ju lumt emision shumë i qelluar, suksese Azër Krasniqi. Edhe një herë falenderoj për kohën tuaj, falenderoj për minutat që mi fale mu, po mbi gjitha shqiptarve të mi të dashur, miqve të Alp SE-s, sepse ne me anë të këtij programi vetë Zotri Bashkimi ka marrë një mision që mërgatët ketë një vend, i cili vend përveç se do të mësoj profilet të ndryshme, të fushave të ndryshme, po edhe do njihet. Pastaj jo të gjithë kemi atë gjepin për Xhenin, për Medën e nuk e di, kemi këngëtar të cilët ndoshta këndojnë më mirë se këta këngëtar që marrin 5-6 mijë, po që janë, do më thënë, tre fish më të lirë se ata, e kupton, besoj që... Po. Kështu që, alpse e mundohet të jetë një urë ndërlidhëse, edhe në aspektin ekonomik, jo vetëm atë shpirtror, e kini të gjuku këngën, jeni knaq, me ndonjë qaj, me ndonjë qumë është aty, apo qokolad në zetë, apo si i thonë, edhe ku ka ma mirë. Mesajë i fundit për ty. Faleminderit shumë, unë ju përshëndes juve për emisionin, sukseset gjithmonë, njështu përshëndes edhe mërgatën, që e dojmë shumë, pa ata s'kem zgjidhje asë, s'kem ku shkojmë, sepse ata për neve janë gjithçka, me një aspekt që vijnë këtu edhe na furnizojnë edhe neve, edhe na i kënaqim ata me zonën tonë, me këngët tona, sepse shumicën e familjes unë i kam gjithë jashtë. Gjithë janë në mërgim. I përshëndes gjithë ata, njështu edhe qytetin tim të Ravecit. Ravecin me gjithë të tjerët. Faleminderit shumë edhe një. Faleminderit Betim, faleminderit shumë, gëzof shëndet të mirë, të shkoftë mbarë dhe për ndonjë rrisi, për ndonjë diçka tre pleçnar kanë thënë që burrat lidhen për fjalë, unë besoj që unë do e kem ekskluzivitetin për të bërë lajmë apo për të patur këtu në studio nëse del albumi apo ndonjë singer, ndonjë këngë e realizuar në studio. Faleminderit shumë. Miqtë mi të dashur, realizoj edhe mesazhe të fundit, ju lumë të emision shumë i qëlluar, e realizuan bravo Leotrim Berisha, faleminderit shumë, në emrin tim, në emrë të studios në Kosovë, konkretisht në krye qytetin e Rushit, këtu në Raovec, në emrë të Bajramit, në teknik, në emrë të studios shëndrore në Suedi, ju uroj natë të mirë, gjumë të rehatshëm, e ne takohemi nesër nga 22 me një tjetër mysafyr dhe me një tjetër temë. Mirëmbrëmje.